Gati për martesë. Rinjani i jep fund lidhjes me avokaten seksi. Rinjan Leka është sërish single. Ish konkurenti pas daljes nga programi nuk arriti të gjej përputhjen e tij brenda në program. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Deklaroi se është lidhur jashtë me një avokate. Me vajzën Rinjani u shfaq shumë herë publikisht, madje në çdo dalje televizive. Ai shprehej shumë i dashuruar dhe dukej se ishte gati për martesë. E gjithë se gjërat po shkonin për mrekulli, dyshja duket se i kanë dhënë fund lidhjes së tyre. Po flitet se çifti është ndarë dhe nuk është zbuluar arsyeja që dërgoi deri në këtë situatë. Si gjërat nuk janë si më parë, shihet dhe në Instagram ku ata të dy nuk ndiqen më me njëri tjetrin, një tregues i rëndësishëm në ditët e sotme.